kemi një sti që ti realisht nuk e dijen. Po, I kam thënë, e mora din telefon, mora disa informacione për këtë etj. Për jetën, por nuk I thash sfidat, edhe ke surprizë. Tani, kërkova serenat, nuk këndove. Na dalë për mirë. Për mirë, atë ta shofëm. Se gërsa gjuajnë gjithë, po këto kush I bën? E gërsa gjuajnë në ndër njëzët, që në realitet dhe në pas. E dhja që do dilte kjo pjesë të karakterit në fa direkte. Shmenoj njëzët si gjuajnë gërsa, më mbarë si e gjuajnë. Këng rep nuk këndove. Oke, tani, sa mërvesh dhe diku nga punët e femrave, nga make-upet, flokët, thonjët? Smarë vesh, pare, kur njët në kemë mënu në herë. Sepse unë do të kërkoj që të më bësh tualetin. Dhe thua shtje e këtë bërë, po do të afshio. Për ty të t'lonë të pasit, për nuk pëtë fjallë. O, pra, ne I përshkenarë dhe të këtë gjonë atë tonë. Dë bëjmë penelin. Qa të bërë? Si po shë. Vetëm t'ishe një kamerë këtu balorë. U skush për zotin, u skush të vetë. U skush hera, fa të marrë të vetë. Hera, parë, hëngri, dy speca nuk u skush, u skush për gjithës si di gja burat, I shkën sfidave dherën fundëm. I edhe sportisë, më zënë, si faqën t'hi, kështë dhe t'pash nuk e bërë se vërët. Po këtë ju një shkërë e të mërë si bërë. E mësë, nëse s'ka në rëgjë I vizë, do bërë ti që s'ka rritë. Unë as vesë në flyëm kërë. Që s'ka rritë njëtë, po bëmë këto. Tani, dëshojmë, A do më lyhet do të Roberto, mua unë e grimuar jam e diti sfida fillestare realisht, ishte që unë ta hiqa make-upi me letrat lagura, je me fatë që nuk më soli stafi letrat lagura, dhe vetëm do më bësh penelin, oke? Veç pak që pikë, dhe apo se? Je, peneli është kjo vizë, nuk është rimelik. Dë bësh një vizë shumë të drejtë, dhe ta shpikë. Veç këtë vizë në tonë, ose? E. Këtë tonë? E. Po mërë nga të ma. Ja ta shofim, se drive dora kur vjen aty. Qa dora? Se ka përvu në herë njëtë. Do të aprovo shtu, do të shojmë si do të kalu Roberto sfidën.